Alô? Alô? Po pse më shanti mua? Po shkarë lato të vëqirë, mua. I ko thonë vëqirë dhe të vëqirë, po vetëm në shtarë papati mu. E që dhe? Si, si? Vetëm se të kam njohë të kushe, vetëm po më doli papa. Se po të vëqirë, të vëqirë. E që dhe që kushe? Që dhe të bëjë? O jari? O të vëqirë. Ku do më angullësht thikën? O të vëqirë. Thikën? Vetëm më spon... O shkarë lato, o të vëqirë se kalamuje, papa. E? E që dhe? Po ku do më angullësht thikën? Po sa qiva të mota, po e ke e kryurë, qatë të mërë praku Mi, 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 po s'ikën, ku do më ngullish? Ha? S'ikën, ku do më ngullish? Ta vë? U të qifësha, kurë dhe mu në pjesë të qifësha O të qifë E O shkërë dhe? Më t'fallë, më t'fallë Ha? Më t'fallë Ta vë? Ish me botin dje jaro Kush? A i që ta ka mush? O jaro Afrim... Qa flet më kaj se më afrim, jo? Afrim? Ku që afrim? Qa e të thonë mërë budot, qa e të flafe që më thunë telefon mërë dhe? Afrim? Ku që afrim më mutë? Afrimi që të arrasi ke brimi? O të qipësha motë në pijë, afrimi të arrasi ke brimi? O të qipësha kurve në pijë, ku që ti më? Ajde, më su mërzit. O të qipësha? U... Ue, qa të po qira shumë, ashtu e... Ishme të paj me ti i më botin dje. Ha? Ta vë. Po mos shaj kush i tatë shama? Ka? Atë që ta vë. Jam Flori, Flori. Flori? Po. Ha? Ta vë. Flori? Si jesha Florin ti? Flori? Po. Ti je Florin? Flori jam, urdhro. Ha? Urdhro. Ti je? Ha. Flori? Flori pra. Po pse na thoti? Pse nga smaje? Po ti ti ngjelet të mshajt mu. Po pse na thoti ma? Po ti pse? Si, qa po të bëjmë ti? Po ti e kar fare për si më shumë më shumë? Hama, ha? Ha? Se më gëtë mëndi mu? Më gëtë mëndi? He? A po më gëtë mëndi mu? A vërtet që kësë mëndë? Si? Ta vë. Ta vë? He. He. Flori jam e këtë leti? He, Flori jam. Ha? Po. Po më gëtë tuk e shpija? Po pëse që ka në gjohat e ti këtu bëndeshe? Ku ti ura? Këtu ke shpija ime. Ku ke shpiti? Kështë që dalin. Ha? Ta vë. Më foli, më foli qimi për ty bedenin. Kush? Aj që ta ka më fush. Nëse son të ndijesh vetëm, dhe ke frikë të shofë shëndrë. Për që e konga më rush? Po, e? Urdo? Flori e? Flori jam mërda e kusht jetë. Ha? Ta fa Flori jam kusht jetë. Ure, ade do i kim kishpja, mim të kishpja dhe edhe. Hajde. Hajde, hajde, e, thom motra, meri i qik dhe atë, thot. Ka? Ate gjithë kanë genë në bëth. Ure, qa kanë përbu ty? Hajde, hajde, këshvi, hajde. E ti qa kanë përbu ty, bërë? Qa? Qa? Ha? Ta vë, qa? Unë të shqyti, më të shqy farë, të të vrasme. Ga misi e datë, ga misi e full. Unë të fuzë në lejme me ka, o ka? Hajde, hajde. Po të fuzë në le! Hajde, hajde, qa po të presë. Kushtu që ti është të fuzë në le, ultima? Me e lune sa muza. Ha? Ta vë?